Të dashur miq, tani është koha që të flasim në lidhje me mundësitë dhe sfidat e artistëve që bëjnë murale, por do të kemi mundësinë që të bëjmë edhe një përmbledhje, një rezume të shkurtër sa i përket edicionit të 7 të Mural Fest, i cili është organizuar këtë vit. Kënaqësi e veçantë që detajet më të hollësishme rreth Mural Festit dhe mundësive dhe sfidave të artistëve që bëjnë muralet na japin edhe të ftuarit në studio. Kënaqësi që këtu në studio kam Fortuna Hazirin, menaxherën e Mural Fest. Faleminderit shumë Fortuna. Faleminderit. Dhe dy artistët të cilët merren tash e sako me murale. Kënaqësi që ta kem Antika Veselin dhe Mirlin Bytyçin. Faleminderit shumë. Atëherë Fortuna, po e filloj me ju fillimisht. Do doja që të bënim një përmbledhje të shkurtër se si ka qenë ky edicion i 7 i Mural Festit këtë vit. Ky është edicioni i mi tretë, domethënë Mural Fest dhe domethënë që është edicioni që ka ish shumë më lehtë se të tjerë, për shkak që kemi qenë më të përgatitur këtë herë. Po, edhe fal ekipit mrekullueshëm që kemi pas këtë vetë dhe artisteve cilëvjetshëm. Edicioni 7 ka fillu me 7 maj deri me 14 maj, do me thanë ka qenë gjatë javës kaluna dhe është përmbajtur temës online-offline. Gjatë kësaj periudhe jam punu 7 murale në qytetin e Ferizajt dhe ka pas ftun ndryshëm, si për shembul kemi pas artist nga Argentina, Spania, Gjermania, Anglia dhe Holanda. Janë punu, janë shtu edhe 7 murale të reja në kryesisht në qendrën e qytetit dhe janë përmbaj temë, si që thashtë në maheret, online-offline. E kjo temë ka patur për qëllim me i shtilu paradokses shoshnore që na faktikisht përballemi, si dhe këtë pjesën se si na jemi të pranu shoshni, po faktikisht nuk kemi pjesë e shoshnisë. Këto është edhe ndikimi i faktikisht i teknologjisë edhe si ne po shkëputemi, domethënë, si pjesëtar të shoshnisë. Është bërë një lloj digitalizimi i kohëve të fundit të jetë i madh. Po, mirë, po, e vërtet, por mirë po, përveç pjesës teknologjisë na kemi trajtuar edhe tema siç janë bullizmi dhe diskriminimi, për shkak që tritë që i kemi në Mural Fest janë faktikisht një pjesë e tyne, na i konsiderojmë si outsidera dhe nuk janë tritë që përshtaten shumë lehtë në shoshni dhe kur na i shohim këta tritë, kur vinë në festival se si bëhen bashkë, si kryojnë shoshni bashkë, e kuptojmë sa e rëndësishme është ndërhyrja jonë shoshni dhe me mundu që kretë me integru faktikisht me gjithë vetën se cilin komunitet që i takon. Pikrish se dhe solidarizimi e bënd të vetën, prandaj dhe artistët duan një gjithë të tilë ndo njerë. Por, para se të flasim me dy artistët të anë të cilët i kemi në studio, duhet që të ndohali shumë pak tek pritshmërit e juaj. Pra, po themi se janë arritur ato pritshmërit e cilat ju i keni pasur për këtë edicion të 7 të Mural Festit. Faktikisht janë të i kalu pritshmërit tonas, si vjeqme, për shkak që kemi pas vështërsi financiare gjatë këti vitit, dhe nuk e kemi pritë që ka me shku ka shlet, do me thanë, këj edicion. Për ma tepër, qytetarët janë të jetë knaqën. Kjo ka rëndësi. Po, shumë e rëndësi për shkak që jenë ata që i vlerësonë edhe jenë ata që i shohin. Kur këtë bësh me artë publik, është një përgjësi ma e madhe ndaj publikot dhe faktikisht kur është bërë kurimi i festivali, është bërë në atë mirë që se cili mural faktikisht në e përshtat gjitha muralit realisht në e përshtat shijeve ndryshme të njerëzve, po edhe me qëndë kapshme për qytetarët, jo veç të Ferizajt, po edhe vizitorve që presim që kemi në Ferizaj. Antika, Milin, do dhe që tani të nga tregonit se fillimisht sa ko keni që mereni me murale? Po filloj me Antikën. Unë kam fillu Mural Festin qysh 4 vite, mirë po fillimisht kam qenë pjesë vullnetarve, ku kemi qenë asistent të artista që vinin nga jashtë. Pjesën me murale, taman kështu regullisht që kemi fillu me bëhat pun, është para 2 viteve. Mirë po para 4 viteve kam realizu muralin tim të parë. Ka qenë, mëndeja, nismja dhe qasjen festivalet dhe vetëse patëm fillu në prea. E kujtojnë qëfar teme ke trajtuar në atë mural, muralet të në të parë? Tema ka qenë toleranca, artë për tolerancë. Pa të apliku me një skizë, ashtu ka qenë shumë rasisht, mirë po isha 15 vjeqë atëherë edhe
pat përzjez skica fituse, mandej aja skic fillon të me u bon mural, aty kanë qenë mandej murali është kriju njërë grupore me shoqëri, me prej shkollës mes me Qezadeja, ku veç se ishim edhe ne, edhe mandej aty ka qenë ato krijimet e para dhe puna në hapësirë. Tregon drejt ato, atë erdhi vështirë fillim, nga se kam përshtypjen se për të realizuar murale disi duhet precizitet. Dhe një përkushtim të jeti madhë. Muralin e parë nuk ka qenë aq i vështirë, edhe ka qenë i kriju në shumë grup njerëzve. Edhe mandej nuk kemi pas ashtu shumë dilemë ose vështirësi për me kriju. Po mandej muralet në vazhdimësi kemi pas ato vështirësi të vita, si shdo mural. Kuptoj, po ju mi lëndë që sako keni filluar të mereni me murale? Kjo është edicioni i dytë për mu, i që një vjetë janë në Mural Fest, edhe jam i knoqën deri në tani. Murali jam i parë është konën në grupë, kemi qenë 5 vetë. Është tema për zhdukunit e Kosovës, 1637 zhdukun në Kosovë. Është konë një djallë me fotografin e babës dvetë. A, e kujtoj, po. Ato e kemi bërë. Shka qenë muraliteti, bukur, me të vërtet i veçantë. Pse keni vendosë që të mirëni me murale dhe me jo me ndonjë fush tjetër të artit? Por është, njësëmi me këtë fjallën që ishë fëmiri. Po, për një me që ishë fëmiri, në vetë se pata fillu me u mirë me artë, edhe tashtë nëse njërëzit pysim pëse ke vazhdu me artë, është si kur është bo një farë për diqëmëri jetë, ose është qaja që dim me bo mas mire. Edhe fatë mirësisht, më kërë rosti me u taku me profesorishën Lebibe, që është edhe drejtorishë e Mural Festit. Unë isha në zonë se soj, edhe më ndej ajo e po kapacitit në temë, edhe filloj me më angazhu në Mural Fest edhe në aktivitete. Edhe që aty veç se kërë patë më provu muralët, po flasë personalisht dhe pata vrej që është qaja që du me e bo, me punu në hapsira publike, në hapsira të mdoja dhe tash veç se jemi në vazhdimësi, jemi veç se në fillim, thime. Po pra dhe urojmë që të arini suksese sa më të mëdha. Fajmë diri shumë. Me cilat edhe ne krenohme më pas. Milind, po ju pse keni vendosë që të mirëni me murale? Është diçka që bëjmë me qefë dhe jam në formë profesionalisht që 7 vite mirëm me artë. Edhe është diçka që nuk mund është me ikë për shumë arsye qefi ose dëshire. Është diçka që vjen prej shpirtit edhe veç në krejnë sa nena. Kështu që kjo është pse këmë vendus me u merë me Mural Fest. Edhe ditë një rast këmë pas profesoresh Lebibe Topolin, që është drejtoresh ekzekutive. Edhe jam konë një lëmjën e iftumë në Mural Fest. Kuptoj. Ju ndoshta jeni akoma të ri në këtë fushë, por cilat mendoni se janë sfidat më të mëdha me cilat përballen artistët, sidomos me tekste veçantë, artistët të cilët merren me murale. Këtu dua që të ndërlidhet edhe fortuna pakës. Le të krahasojmë artistët fillimisht. Si Mural Fest si organizat JVQ është beg i organizuar, kështu që nuk besoj që ka ashtu shumë vështirësinë për të punë artistit, besoj që menaxhmentat i kanë probleme ma shumë, po ne si artista jo. One mëj me ndërlidh këto, vështirësit tona, realisht që mëj me qenë janë punimin hapsirat mdo, përshka këse kërkon më shumë vëmendje dhe më shumë punë, përshka këse na duhet me punu shumë ma shumë në hapsirat mdo. Edhe sfit tjetër është përshka këse janë hapsira publike dhe jemi shumë përgjecë ndaj punës që ka me u shfoqë. Po pra. Ka me qenë, ka me zgjatë vite atë, edhe është në përgjecë shumë e modhe që ka po kryojme dhe që po shfoqëm publikë. Kuptoj. Fortuna, cili është mendimi juaj në këtë aspekt? Faktikisht na si Mural Fest mirëm me murale dhe me thanë hapsira publike, mirë po në ekipën e Mural Festit kemi edhe artist tjerë që punojnë murale, do të thanë privatisht, dhe isho që në Ferizaj kjo puna e muraleve prej hapsirave publike ka kalu në hapsirat. Dhe
që çështja e shijeve të njerëzve. Dhe tjetra është që mendoj që problem të vogël sa i përket disa probleme teknike me mikrofonin, por që i rregulluam shpejt. Dhe të ndërprim pak as fortuna, por okay. Gjithsesi. Tash sfidat janë te klientela, më me thon. E kam fjalën te ato privat, për shkak që muralet janë shumë kushtueshme. Muralet janë edhe luks, po qysh prej periudhave ndryshme kohore muralet kanë shfaq, domethënë, ngjarje historike ose diçka të kulturës vendit që i përket asaj epoke. Dhe shohim se si kur një artist, fakt shembull këta që kemi këto kur i shohin të punu murale jashtë, mendojnë që domethënë janë të e bë për çef edhe nuk paguhen. Domethënë një prej sfidave është pagesa. Sfidë tjetër që kemi na është me i marrë lehtë edhe pëlqimet prej faktikisht prej banorëve, se në aspektin e faktikisht kur çështja më i marr lehet në institucione, kemi fare pak problem për shkak që veçse e kemi dëshmu profesionalizmin ton, kështu që në atë pjesë këta trit nuk mirren, mirë po na dalin shumë probleme derisa të sigurojmë leje, të sigurojmë material, të sigurojmë ande edhe pajisjet me cilat do të me punu. Mirë po, prapë e thash që në, edhe e përmendi edhe Mirlindi, Mural Fest tashmë ka ba një përvoj disa vjeqare, nuk është shumë e fështirë faktikisht me organizu puna rreth punimit të muraleve. Po, ko pas kohë, do me thanë, del dikosh ose diçka që mundet me paraqit një problem, po që prapë është minaren. Kuptoj. Tani, Mirlind, Antika, cilat, sa keni mundësi temi, kështu që t'jeni ju pjesë e këtyre festivaleve që organizohen sa i përket, si që është Mural Festi, qoftë në Kosovë, por edhe në vendet jashtë Kosovës? Si që thashtë dhe maherët, kjo veç ka qenë një farfoti që osë janë në këtë festival, mandej, ne vece prej dëshirës edhe vullnetit, vetë se kemi shfaq pun mjaft bukura që na ka tërjek edhe më ndej njerëzve ju ka pëlqy edhe prap na kanë mbajt atë. Që vazhdimisht ndihemi tepër të mirë së ardhën festival. Për festivalet tjera, nuk personalisht nuk kam provu ende. Okay. Mirë po, ekziston kë problemi më ndej për me deportu jashtë qasin, po. Vizave dhe po, kemi pas kërkesa edhe nga Shqipëria për murale, mirë po, nuk, për sa shko që nuk u patën realizu, mirë po, e kemi ashtu synim me dalë për te i kësoj. Ok. Milen, sa ndikojnë të gjitha këto punime tuaja, pjesëmarja në kësoloj festivalesh në profesionin tuaj, në fuqizimin, temi kështu, e profesionit tuaj? Pika por, ndimon shumë proces të punës, ndihmon në realizimin e shpejtësi e punës, edhe merë provoj prej shumë artistave të joshtit përso i përket teknikave ndryshme në pikturë. Edhe është shumë e dobishme për neve si artista të rejnë, edhe është shumë e rëndësi edhe vleshme. Fortuna, sa ka rëndësi pjesëmarrja artisteve të rinj në këso lloj festivalesh? Tret janë motori Mural Festit, e se i kemi disa herë, për shkak që na e kemi faktikisht një ekip trive, quhet grupi informal artivista që është brenda Mural Festit, është i përbërë prej 90 trive, dhe pjesë e cilës janë edhe Mirlinde Antika. Në këtë grup kemi edhe trajnime të brendshme, përmes cilave na ja mësojmë trive me u angazhu në aktivitetet tona. Nuk është fjala veç për murale, po kemi edhe aktivitetet tjera, më duket që i shfaqet në ekran. Po, patëm rasti që t'i shojmë edhe në ekran. Dhe këta tri, faktikisht, Mural Festi, zyret e Mural Festit është qendër e kulturës për Ferizaj.
këta tri munden me ardhë edhe me angazhu, do me thanë, edhe në çështjet organizative, po edhe në çështjet e punimit, do me thanë, veprave artistike. Po, përderisa unë jam pjesën e menaxhmentit, mund të më thanë që përgjatë këtyre dy viteve, këta tri kanë shënuar një progres të jashtëzakonshëm, edhe në aspektin organizativ, saqë e thash qysh në fillim, po mos ta kishim pas këtë ekip, do më thanë gjatë këtij festivali nuk kishte shkuar as lehtë. Mirë, po tritë kanë bë përvojë edhe në çështjet organizative, edhe në sa i përket me komuniku me qytetare, gjana tilla, kështu që na e bën lehtë edhe neve punën. E, në Mural Fest, këta tri munden, do me thanë, kanë hapsiren e tyne, ku munden me punu, edhe na gjithmonë jemi të hapën për çfar do ndime që munden me kërku këta tri. Kuptoj. Fortuna, të flasim pak edhe për rëndësinë që kanë vendet ku duhet punohen muralet. Muralet në vende publike janë përgjegjësi. Dhe në momentin që kemi murale, do me thanë, që ekspozon gjithë qytetarve, do të me marë parasysh shumë gjana. Këto hynë edhe se si nuk prekim të ime të caktuar në shemë religione e gjana të tila, edhe jemi shumë të kujdesum se qëfar mesajë duam, po dojmë e përqu. Kështë që është begi një farë sfide në veti kjo, dhe do të me marë mendime ndryshme dhe do të vazhdimësi me qenë në komunike me artistët që kanë me punu, për shkak që jo gjithë kanë me marë mesajin e duhën, ma ndi ka shumë njerë që munden me interpretu ndryshe, kështë që është një përgjësi të jetë e madhe. Kurse sa i përket mureve, mundohemi me i përgjith ato mure që janë ma dokshme, dhe që muralit faktikisht me u pa. Munden me qenë edhe një mural që është me një pozicion caktuar brenda qytetit, që me u lidh edhe në kontekstin e hapsirës. Por, deri tash kemi punu mbi faktikisht gati se 100 murale në gjithë Kosovën, mbi 50 prej tyre janë veç në qendër të qytetit, qytetit Ferizajt. Ideja dhe qëllimi i Mural Festit është që qytetin e Ferizajt me i dha një identitet ri kulturor si qyteti muraleve. Edhe këto dal nga dal, po e arrim faktikisht. Kemi murale që i bëjmë gjatë festivalit, mirë po, për gjatë tanë vitit, kemi edhe projekte tjera, cilat kryesisht i punojnë trit, edhe është mundësi që ja japim trive me i bëjmë muralet e tyne, edhe me i promovu një kosirës, pasi që po rikthejna të pjesa e festivaleve, Mirlindja Antika jo, mirë po kemi pas tri tjerë brenda ekipës, do me thanë, që kanë marrë pjesë në festivale jashtë Kosovës, atyre në rajon, edhe po kur jemi në bashkëpunim me artistat e huj, është mundësi që këta me uftu në festivalet kudo që shkojnë ata, përshkak që edhe ata janë vetë organizator festivaleve në qytetet ose shtetet e tyne. Kështë që kjo është një mundësi shumë e mirë për këta trit me kriju një farë rjeti, me artistë ndërkomtar edhe ma ndej me lidhë kontakte që të ardhmen edhe këta me shku. Po për derisa janë ende tri, janë ende në fillim. Pavarësisht që janë tri me mosh, këta që është për i moshës 15 vjeqare, ka kriju murale që i bëjmë konkurencët dhe artistave ma të mdhej ndërkomtar që kanë ardhë në Ferizaj. Kështë që na jemi shumë krenar me punën e tyne dhe me gjithë progresin e tyne që e kam bëjë gjatë kësaj kohë. Nëse mojë në ndërlija. Po, pa tjetër. Tema e mesajit, unë e kam një shpreje, që është një shpreje vjetër, muret kanë vesh, e në Mural Fest muret kanë edhe gojë. Fix. Shkak të mesajit që jetë në komunitet. Dhe Fortuna e përmende pakës më parë muret që realisht, mendoj se është një loj sfide në bete për gjithur mure adekuat në mënyrë që të punohen këtor të loj muralesh. Ta shë kemë edhe një sfit tjetër, së po keni muret mjaftushme me të përra në Ferizaj, për derisa qytetë është duke ndërtu vazhdimisht, po do me thanë mundojme me i gjithë lokacionet e duhuna, por nuk është qëllimi me bëha veç brenda qendrës të Ferizajt, përshkak që kemi nevoj edhe me u zgjeru pak edhe me kriju pika tjera referente brenda qytetit ku janë me murale. E kemi një projektri që jemi duke në procesesi për duke realizu, është Lagja Salahane në Ferizaj, dhe faktikisht jemi duke, e kemi në muaj në vazhdim, kemi me punu, kemi me
bo mural faktikisht kryqlagjën aty, janë ato muret rrethuese të shtëpive që janë në lartësi dhe i kanë parasysh rrugët e ngushta, kështu që ka më qenë edhe një farë feste aty në vete kur të punojmë murale. Dhe do me thonë, përveç qendrës, na mundojme me gjithë pika caktune në qytetit cilat kishim ujtë me transformu për mes artit, qoftë muraleve ose instalacioneve. Kështë që muret mundin me pikturu, po kemi mundësi e mundësi tjera. Si presin njerëzit këto murale, punimet që bëhen e morë? Ky edicion është pritë shumë mirë, po nuk do me thonë që herave tjera nuk kemi marë, do me thonë, kritika. Po, kur është çështja te kritika, ne mirë presim, për shkak që qëllimi është me ngrit vetdijen e qytetarëve. Kur është çështja te muralet, na po i ekspozojmë faktikisht me forcë qytetarët ndaj artit edhe kulturës. Në Ferizaj kemi galerinë e artit, mirë po nëse i pyeti njerëz rast, a den që kalojnë rrugëve, nëse i pyeta kanë shku në galeri, një pjesë e madhe kanë me të përgjigjë jo. Po, për mes Mural Fest, jemi të e kriju një galeri urbane dhe jemi të ekspozu njerës ndaj artit. E kritikat, kritika është gja shumë e mirë, për shkak që i bjanë që aty në ju interesan, dhe dojnë faktikisht tash jenë të jetë interesun me ditë mesajin prapa muraleve. Fakt, ma herët, njerëzit nuk kanë qenë ashtë interesun, ma dje nuk kanë qenë asë bashkëpunus. Tash, kur kemi festival, jenë angazhoti gjithë qyteti me bërë sa me qenë sa më mikpritës edhe për për artistat ndërkombëtar faktikisht që vinë. Kuptoj. Dhe Milind, Antika, unë doja që me qenë se po flasim për mesazhet të cilat trajtohen përmes këtyre punimeve, muraleve të veçanta. Cili ka qenë ai punim më i veçantë me mesazhin një herë shumë të veçantë që keni përçuar me të? Po, ndoshta po. Është ai çaj punimi që kam bën me pjesëtor tjerë të Mural Festit. U konë diçka emocionuese për bandin edhe e ka jep një mesazh në fakt për çdo njeri që e ka përjetu luftën edhe humbjet e familjarëve në Kosovë. Po për ju Antika? Unë qëndroj njëjtë me mendimin e Milindit për shkak se edhe kemi punu bashkë. Po, keni punuar bashkë. Murali ka qenë me të vërtit emocionuese dhe duke i ditë se çfarë imazhi jemi tu shfaq në atë hapësirë të madhe dhe sa ndikim me post tek njerëzit, është dorë vazhdimisht me qenë të kujdesshëm se si po punojmë dhe si ka me dalë përfundime. Përveç këti muralit, kemi realizu edhe një mural me Dobora Ajtemin, që është kolege jonja. Skica ka qenë e Doborës, murali ka qenë me temën Connection, duke se veç edhe u paraqet në ekran. Edhe aja ka qenë, është kreative muralive që mesazhi është shumë i këndshëm, edhe kujtojmë fëmirin tonë edhe krejt ato kohë të bukura që kemi kalu edhe lidhjen që kemi pas nërmes vete që murali ka qenë i realizu në qytetin në viti. Edhe njerëzit për rreth ose edhe shikuesit që kanë po në rrjetet sociale janë do shumë të kënaqur me atë punim për shkak që ka përçuar një emocion të veçantë se e kemi përjetuar gjithë këtë pjesë. Fortuna, ka përkrahje të mjaftueshme nga institucionet, aspektet institucionale për këta të rinj të cilët duan që vetë se të fillojnë fushën e artit, të ushtrojnë këtë profesion, themi kështu primar në jetën e tyre? Përgjigja është jo, edhe pikë. Kemi shumë problem, faktikisht na kemi marrim mbështetje financiare për jo do mos do faktikisht i drejtohet trive. Është një punë shtesë që e bajmë na kur është çështja më angazhu trit, dhe është punë faktikisht vullnetare e ekipit që i bajmë me u marrë veçanërisht me zhvillimin e këtyne trive. Për shkak që na e kemi një shprehje me Lebibën, ato mundësi që nuk e kemi pas na, jemi të mundu mja kriju trive tjerë, dhe mandej kjo e shkon e gjitha zinxhir, për shkak që nëse unë ka ndihmu dikush kur kam qenë moshën e tyne, edhe këtyne ju takon që kur të arrin një farë niveli profesional, mi ndihmu trive tjerë. Kështë që për kraje për institucioneve nuk kemi, për trit nuk kemi fare, do me thanë, kemi pas mbështetje prej organizatave tira ndërkomtare, mirë po jo prej institucioneve lokale ose atyre qëndrore. Por, prapë se prapë, këta tri e kanë dëshmu vetën vazhdimisht, dhe vullneti ty në është
edhe ajo çka na motivon neve me vazhdu më angazhu, jo vetëm për Mural Fest e për Ferizajn, po për gjithë komunitetin realisht. Fortuna vetë se na përmbledhi disa nga planet për të ardhmen, por na tregoni edhe ju, cilat janë planet? Doni të merrni pjesë në ndonjë festival, jeni duke punuar në ndonjë mural apo diçka të tillë? Për gjithësi, cilat janë planet e juaja të ardhmen? Ndërpjetje sfiduese. Shumë. E ardhmja është rrënë pëlhure të thotë momentalisht, përshkak se nuk e dim sakt, mirë po e dim atë qëllimin që tash personalisht, mas i kam fillu kësaj pune, e di atë knajtësi si është me punu murale dhe punime që i paraqesin publik. Edhe qëllimi jonë me thonë është me dëpërtu sa ma shumë jashtë, me qenë, me kriju sa ma shumë lidhje dhe rjetë me artisat jashtë, përshkak se ne shohim gjdo herë kur vinë, dashnin që ndojmë, përkushtimin dhe puna sa arktu se është, na shtyn shumë me bo prapë qatë punë edhe me dollë për te i ferizojt ose për te i kësoj. Keni rastis të punoni me ndonjë artist të huaj? Po, këtë festival, unë vetë kam qenë edhe pjesë e punimeve në murale, kemi punu me një artist prej Hollandës, Retry One, që realisht ai ka qenë edhe 2 vite më herët, mirë po ka qenë prap i ftuar në këtë edicion edhe knajtësia me punu me artista është të jetë e mirë, përshkak se na vazhdimisht marrim teknika dhe ne jemi fillestor mbi qatë punë, edhe modestia e tyne gjithmonë i jep me sa më shumë me jap mesazhe dhe me jap eksperjenca mendon me neve. Milen, po ju juaja? Unë si qëllim njëherë për sa jam në ushtrej, e kam synim me bo një mural në veti edhe ma tutje me vazhdu si grup që punojnë për vendet botës edhe njëherë për njëherë besoj kemi aplikume një projekt, shpesoj ta fitojnë. Urojnë. Është instalacion për ndryshe me drejte një skulptor në Universitet Prishtinës, me një instalacion që po është ka të baj diçka, një mesaj me e, po se temën me cilin është në qatë ven, është një fshat në Ferizaj, i cili është vend që përmbytit nga uji, e kemi me bo një anije si instalacion. Me të vërtet, urojmë që këto plane të realizohen dhe ju të arini sukseset të cilat do nga bëjnë krenuar më pas dhe t'ju kemi këtu në studio dhe të diskutojmë për këto arritjet e juaja profesionale. Unë ju falenderoj shumë për kohën që të treve, falenderit shumë Fortuna, Milind, Antika për kohën dhe për të gjitha këto informacione që ndohat me nisa i përket mundësive, sfidave, por edhe vështirësive që artistët si ju pra hasin në vazhdimësi. Falenderit shumë.